Lule Djeli, kultur bujqësore që dikur vendi i njihej për si përfaqe të mëdha të mbjellura me tokë. Sot, atë e gjejmë vetëm në komunën e Mamushës dhe vetëm të një familje. Fatmirësisht, si përfaqja s'është e vogël. Familia Morina për herë të parë pas luftës ka mbjellur 32 hektarë me lule djeli. Ata sqarojnë se këtë kulturë e mbjellën për të ndëruar mbjelljet që i kishin me grur dhe rol vendimtar në përzgjedhjen e saj ishte rritja e çmimit të vajit si pasojë e pandemisë dhe luftës në Ukrainë. Llojin që e kishin përzgjedhur ishte më trupshkurtër, por rezistent ndaj thatësisë. Fare cila sipas tyre jep rendiment të mirë dhe sasi të lartë të yndyrës. E kemi mbjell në farën e cila e ka fara e cila e kryon, do thot, bimen që i përmbahet kushteve atmosferike që janë këtu, po njëjtën kohë edhe të i përballon thatësinë. Do thot, e kemi shku në atë farë, e kemi mbjellat farë e cila e përballon thatësinë, edhe pse na e kemi qëtrinjë sistemin e ujitjes nën toksore, pik-pik, në një sipërfaqe për 75 hektarëve, ku një pjesë e qasaj sipërfaqe është edhe mbjellën edhe me lule djeli. Me qëllim që do thot lakshtia ose uj të shkoj direkt në rajën e bimës, me qëllim që të ndikoj në ngritjen e rendimentit. Kjo farë kryon lule djelin me një trup pak ma qkurë se sa që është standardi, po me qëllim që të kryoj një rendiment ma të naltë. Na presim që diku me të sjellët rendimentit 2.000 dhe në 3.000 kg për hektar. Do thotë është një mbi mesatare, se diku mesatare sjellët rrëth 2.000 kg, po ne përshpresojmë që do të kemi një rendiment mbi, do thotë mbi 2.000 kg. Lule djeli nuk logaritet si kulture vështirë për të punuar. Mbjellja dhe përkujtesja është pothuajse e njëjtë si e misrit. Përgatitjet e tokës ne kemi bërë vitin e kaluar, do thotë katëtori, kur kemi bërë edhe lëvrimin e tokës. Farën e kemi mbjell diku ka fundi i muajit prill, fillimi i muajit maj, dhe pasaj kemi vazhdu me spërkatje, me plehrim, dhe korja e lule djeli bërë diku ka fundi i muajit shtator, fillimi i muajit tëtor. Si natyrë e punës është e ngjashme me misrin, do thotë kërkesat për ujitje, mirëmbajtje, plerim e gjitha këto janë të ngjashme me misrin. Kështu që edhe misri millet në pranverë diku edhe korrët ka fundi, do thotë, i shtatorit. Atëherë duke u krahasu me kulturën e misrit, unë themi se edhe nevojat e saj na kanë qenë sikur të misri. Kështu që edhe për kësaj përket ujitjes, ka pas ujitje të mjaftueshme, edhe është bërë në momentin kur ajo e ka pas nevojën më të madhe. Do thotë, tash është faza gjatë muajit korrik dhe muajit gusht, ku nevojitet ujitja më e madhe. Edhe ato jemi duke e bërë tash me këtë sistemin që kemi në atë, sistemin në toksorë. Tash më kjo kulturë është në fazën e pjekjes. Andaj ndryshon edhe pozicioni kokës nga lartë, kthehet poshtë. Pas kësaj faze, e cila zgjat pak më shumë se një muaj, kryet korja e tij. Kjo fazë llogaritet kritike, ku nevojitet një ujitje më e madhe. Familja Morina në Mamush kishin 200 hektar tokë të punueshme, të cilat i kishin mbjellur me grur, misër, lule diell, arra dhe lajthi. Ata në 75 hektar kishin instaluar sistemin e ujitjes nën tokë, i cili është më i shtrend, por edhe më efikas. Pasi ujitet, drejt për drejt rënja e kulturës. Një pjesë e hapsira u të mbjellura me lule diell ishin pajisur me këtë sistem. Sistemi i ujitjes nër tokë është i kushtueshëm për arsye se duhet bëhet hapja kanaleve dhe shtrirja e gypave nën tokë. Kjo ka do thot punë shtesë, dhe sistemi do thot i gypave apo gypat si material janë dallojnë prej gypave cilat janë mbi tokë. Ajo gypat që janë nër tokë kanë një do thot një material tjetër, edhe janë më të shpesht në të sistemum në tokë dhe
e kanë edhe kosten e mirëmbajtjes, kështu që natyrisht për me shtrinj një sistem të tillë duhet do thotë investimi të jetë më i madh. Dallimi mund të jetë dikush 70% është më shtrejt me sistem tujtës nëntoksore sesa me sistem bitoksor. Edhe kjo kulturë, si gjitha bimet tjera, ka rreziqet e saja. Sëmundjet, e sidomos insektet dhe krimbat, janë dëmtuesit më të mëdhenj. Edhe lulit djeli ka sëmundjet e veta, si kur mizën, pasaj krimbat e tjera, por me qenë se na e kemi mbjell për herë të parë, në këto toka, në këtë zonë, kemi mbjell lulit djeli, nuk ka pas zona tjera ku ka mujtë mu bartë sëmundjet, atëherë kemi qenë të mbrojtën nga kjo anë. Kështu që ka ky aspekt nuk kemi pas ndonjë problem. Lule dielli këtë vit subvencionohet për herë të parë nga Ministria e Bujqësisë. Vlera është pak më e lartë se sa për gruri. Familja Morina shprehen të kënaqur me vlerën e pagesave direkte, por kanë sugjerime për grantet. Ata preferojnë segmentimin në sajtë të madhësisë së fermave, pasi grantet për fermer të veçel nuk përputhen me nevojat e fermerëve të mëdhenj. Si vjet është viti i parë që edhe Ministria e Bujqësisë është duke i subvencionuar lule diellin dhe çmimi është diku 170 euro për hektar. Dhe kjo është vetëm për mbjelljen e lule diellit, po ka edhe do të thotë subvencione tjera stimuluese siç janë për plehrim dhe për naftë, për korrje. Po ne masi që është viti i parë edhe dhe diku jemi të kënaqur do të thotë për me këto subvencione. Po sa i përket granteve, ne kemi marrë edhe dy grante nga Ministria e Bujqësisë për sistemin e ujitjes në rrtok dhe kishim pas do të thotë një mesazh edhe për Ministrinë e Bujqësisë që të bëhet ndoshta edhe segmentimi i granteve. Për momentin kur aplikojmë për grant, na aplikojmë sikur çdo bujk tjetër, do thotë edhe ai që i ka 1 hektar tokë ose ai që i ka 50 ari tokë, i kemi kushtet e barabarta, do thotë kur dalim te granti. Mirë po, çështja e shumës së grantit, neve nuk na i mbulon gjitha kërkesat. Edhe kjo ka qenë arsye edhe pse kemi marrë dy herë grant për arsye se na nuk kemi mujt me një grant mi plotësu gjitha kërkesat për mi shtrit sistemin e ujitjes për 75 hektar. Po tash për mi bo lavrimin e një sipërfaqe të tillë që kemi na, duhet një traktor i fuqishëm. Do thotë traktorët në prej çmimeve të cilat i kemi marrë në treg sot aktualisht, nuk ka ndonjë traktor që e përballon një sipërfaqe të tillë e cila na mundet mi përballu lavrimin e mbjelljen e gjitha. Kështu që na duhet një traktor për shembull me 119 kuaj fuqi apo edhe 200 kuaj fuqi, po ata kushtojnë shumë, kështu që atë diku një traktor i tillë kushton rreth 200 mijë euro. Dhe ndërkohë që Ministria e Bujqësisë jep grantin deri 100 mijë euro si projekt, prej cilëve 70% e financon Ministria e Bujqësisë, 30% e financon bujku. Prandaj e përmenda unat më herët që thash segmentimin më e bë. Mbjellja lule diellit llogaritë ndërkulturat profitabile në bujqësi. Krahas vajt dhe ushqimeve të tjera për njerëz, nga mbjetjet e lule diellit, prodhohen edhe produkte tjera të cilat përdoren edhe si ushqime për kafsh dhe shpez. Lule dielli ka edhe, do thotë, prodhohen edhe nën produktet e saj, sepse gjatë nxjerrjes, gjatë korrjes, materiali i domethënë që është i korrur, vazhdon të përpunohet matutje në për procese të ndryshme, në për fabrika të ndryshme, ku nxirret së pari vaj pa përpunim, pastaj nga mbetja krijon do thot ushqime ose koncentrate të cilat janë të nevojshme edhe për kafsh dhe po ashtu krijohet edhe ushqime edhe për njerëz. Do thot nga fara lule e diellit mund të paketohet edhe të sigurohet do thot si ushqim për njerëz, po ato mbetet që mbesin në fund gjatë gjithë procesit të përpunimit, atëherë ato shëndrohen në koncentrat dhe mund të shpërzohen edhe në shpestari, edhe në blegtori, dhe si ushqim do thot i koncentruar dhe i cili ka shumë kalori dhe është shumë i nevojshëm për kafshët. Pavarësisht këtij zinxhiri prodhues, familja Morina është e obliguar që lule diellin e mbjellur në Kosovë
ta shes në ndonjë vend në rajon apo Evropë. Arsye për këtë është mungesa e linjës së prodhimit të koncentratit apo shtrydhja së lule diellit në vend. Ne kemi bërë një ulumtim tregut dhe pasi që ne nuk mujmë e plasu në Kosovë, se nuk ekzistojnë do thot impiant apo njësi përpunuse të vajt prej lule diellit, prej landës parë si lule dielli, në këtë formë që shë kemi na sot këtu, atëherë jemi, kemi dalë dhe kemi ulumtu edhe vendet e rajonit dhe kemi gjetë do thot interesim nga disa blerës, si kur që janë nga Bulgaria, nga Greqia, dhe tash çmimet enda nuk janë të caktume, pasi që kjo çmimi caktohet prej bursës, dhe nuk e dim se sa do t'jetë çmimi, por nëse do t'jetë, do thot, çmim i konvenushëm, mundësit mund t'jenë edhe të këmbimit të landës parë të lule diellit me vajt të papërpunuar, ose vajt të përpunuar, do të thotë varet prej asaj se çfarë çmimi ofrohet si lëndë parë apo edhe çfarë çmimi mund të ofrohet edhe në formën e këmbimit. Nga pas lufta e deri më sot në vendin ton janë hapur 4 rafineri të vajit. Sot numërojmë vetëm një. Kjo fabrikë e cila gjendet në Gjilan, importon koncentratin e lule diellit nga jashtë. A jetë u shku më mush me lëndë parë? Dokumentat këtë në regull? Që pa regull? Hajde rruga hajde, ta. Të të mira, kalem një. Pas importimit, koncentrati lule djelit, për të dalu në treg si vaj për konsum, nevojitet që të kaloj 4 fazat të përpunimit. Kjo është vaj ekstraktum, i cili është rrugur nga farat, ndërsa kjo është vaj pa përpunum, i cili duhet të kaloj në 4 faza. Faza e parë është faza e neutralizimit, ku në fazë neutralizimit hin edhe degumimi, ku bët largimi e fosfatideve, acideve indyrore. E tëra kjo fazë kalon në temperatura 85 gradë Celsius dhe është në vakum. Këto largohen gjitha acidet e lira indyrore, largohen në një pjesë e pesticideve, largohet po ashtu edhe uji dhe aromat. Ndërsa fazë tjetër e kemi edhe fazën e neutralizimit, e cilas për këtë fazë e përdorë rejon zbargus, i cili ka veti adsorbuese. Kjo nën kupton që vaj përzihet me rejon zbargus, ku e lidh ngjyrën dhe elementet cilat janë të panevojshme në vaj, dhe kalon vaje pa ngjyrë. Ndërsa i këtë procesi është në temperatura 85 gradë dhe është nën proces vakumit, do më konë non stop bëhet largimi i komponimeve aromatike prej vajit. Nërso, faza tjetër është faza e kristalizimit, ku kjo kryt në temperaturat e ulta, po ashtu edhe këto shtohet një material i cili ka veti kristalizuse, ku në këtë rast e kristalizon dyllin i cili është në vaj, dhe në bazë të filtrave bëhet largimi i dyllit dhe vaji vazhdon në fazën e fundit në fazën e deodorizimit, ku faza e deodorizimit është faza e cila kalon në temperatura dikon deri në 230 gradë Celsius dhe në vakum dikon 1 deri në 3 milibar. Që nuk kupton, të gjitha elementet kimike të cilat nuk janë rezistente në temperaturat e nalta, këto largohet një pjesë acideve të lira indyrore, largohen gjitha komponimet aromatike, ku dim që kanë temperaturë shumë të vogël në krahasim me 230 gradë, dhe po ashtu edhe uji largohet i tërë. Dhe prej këtu të fillon në mbushje. Në këtë fabrikë, e cila tashmë është e vetmja vendore për prodhimin e vajit të lule diellit, rafinohen 100 ton vaj brenda 24 orëve, dersa kapacitetet e ruajtjes së lëndës së parë arrin 3 milion litra. I gjithë procesi i prodhimit përcillet në mënyrë elektronike. Krahas monitorimit elektronik, prodhimi i produktit përcillet nga disa lloje të analizave laboratorike.
Lind, çfar kontrolloje duke bë? Për momentin jam duke bërë mbajtjen e ngjyrës së vajit final. Po, parametra tjerë? Po, parametra tjerë bëjnë edhe analiza tjera. Të gjitha analiza në dalin brenda normave të lejuarme që kemi bërë fabrikën po. Faleminderit. Kur paranojmë lëndën e parë, bëjmë analizat të origjinës dhe analizat të cilësisë. Me analizat të origjinës të kuptojmë që është vaj i pastër, për shembull ne kemi vajin Lulediellë dhe vajin Rapsol. Domethënë e këshyrë me origjinën e vajit, për cilës ka ardhur, ndërsa analizat tjera e këshyrë me analizat fiziko-kimike, të cilat na duan për të vazhduar punën në rafineri. ISO standardet e kemi përmbushën, jemi në proces të FSSC-s. Ndërsa kemi marrë edhe çmime tjera, për shembull në Bruxelles superior test avarde kemi marrën, për shihet mirë. Ndërsa jemi në procedura edhe me certifikatën e vegano, që nuk përbëhet kurrë shtazore, e gjithë produktet tona janë produkte bimore. Pronori kësaj fabrike Berat Mustafa, derisa po inspektonte prodhimin e vajit me bashkëpunëtor, sqaron se ky kapacitet i lartë i rafinimit është arritur përmes teknologjisë së lartë të makinerisë, e cila sipas tij është më e avancuar në rajon. E gjithë teknologjia, siç e patë edhe ju edhe patë rastin të bëni edhe incizimin e fabrikës, e gjithë është një fabrikë ndër fabrikat më moderne në rajon, dhe shfrytëzon kapacitetet e veta të plota, por fat keq këto dita duke po dhe krizën e mungesës së vajit dhe ndalesës nga qeveria, tash jemi të shfrytëzu kapacitetet e tona minimale. Po gjatë bisedës me ministrin Rozeta dhe me kryeministrin, po presim së shpejti që do të kemi lirimet e eksportave dhe shfrytëzimin e kapacitetet tona të fuqishme. Para masave të ndalimit të eksportave, ne kemi mbuluar regionin dhe një pjesë të në bashkimin evropian, dhe një sasi të konsiderueshme edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mustafa thotë se kjo fabriki kushtoi mbi 5 milion euro, dërsa shpreson që do të çej përkraje nga institucionet për të zgjeruar veprimtarinë e tij në hapjen e linjës së re atë të shtrydhjes së Lulediellit. Tash vizitet e fundit që kemi pas me kryeministrin dhe ministrin Peci dhe Rozetën, ministrin e tregtisë dhe industrisë, kemi bisedu për hapin tjetër të shtrydhjes së farave të Lulediellit, ku do të ishte një mundësi e mirë vetat për buqin tonë, ku do të kthejmë mbjelljen e Lulediellit në ara dhe çdo bujë do ta kenë të garantuar edhe shiqjen e farës, se do të bëhet shtrydhja, ku nga ajo do të përfitojmë edhe buqit, edhe shteti, edhe ne si kompani. Prodhimi i ekstraktit të Lulediellit, krahas vajit si produkt bazik i çdo shteti, do të sjellte edhe disa në produkte të reja. Pikrisht, sa është lidhshmëria e punëve, se nga shtrydhja e farave ka jetë mbetjet e ndryshme, dhe gjitha ato jën proceset të cilët lidhen pastaj me mbujtësie, kështu me radhë, përfitimet jënë të shumëta, po mbi gjitha përfiton shteti, përfiton bujqit, përfiton prodhimi. Unë e potencoj shpesht se prodhimi është e vetëmja forcë e zhvillimit ekonomik të vendit tonë. Sa ma shumë investojmë në prodhim, përfiton shtetin. Unë mendoj që vaji është një prodhim strategjik i shtetit, dhe shtetit duhet të ketë fokusin, apo të kemi kontakte ma shumë me shtetit që se është lidhshmëria e ciklit të plot, bujqësi, prodhim, konsumator dhe mbydhme si cikën. Tu do tjetë interesi shtetit dhe plani strategjik i shtetit për investimet në këtë sferë. Për njës të ekonomis, kjo linje prodhimit, krahas sigurimit të produktit bazik si që është vaj, zhvillimit të sektorit bujqësor, krijimit të vendeve të reja të punës, ajo do të ndikonte edhe në vetë rritjen e imazhit të Kosovës.
E kemi prek një temë mjaft interesante, fillimi i prodhimit të ekstraktit të vajit të lule diellës duhet analizuar në disa dimensione. Nuk e ka vetëm komponentën ekonomike, nuk e ka vetëm komponentën sociale, nuk e ka vetëm komponentën shëndetësore, po e ka edhe atë do të thotë psikologjike sepse përmes një prodhimi të tillë do të promovohet edhe më tepër do të thotë prodhimi Made in Kosova dhe do shoh përmes një cilëtet të tillë do të përmirësohet imazhi i Kosovës. Prandaj vet prodhimi i një koncentrat të tillë është një indeks zinxhiror që në veti ngërthen edhe shumë aktivitete të tjera ku mund të ketë edhe krim të vendit të rehat punës, sepse e ki propunuesin, e ki prodhuesin, e ki blerësin, e ki dizajnin dhe shumë do të thotë segmente të tjera inkorporohen në finalizimin e produktit të tillë. Prandaj është koha për veprim dhe jo vetëm për të humbur kohë për të gjetë arsye për dështim. Gërxhaliu sharon se pas përfundimit të lutës në vendin tonë ishin 845 ndërmarrje publike dhe shoqërore, ku pjesat dërmuese kanë qenë ndërmarrje prodhuese. Shumica u shitën derisa makineritë në të shumtën e rasteve u tregtuan si mbetje të hekurit. Ai shton se Serbia pas luftës, nga agresioni politik, kishte kaluar në agresion ekonomik, ku shënjestër ishin prodhimet vendore. Pas luftës në Kosovë kini pas 4 apo 5 rafineri, të cilat e kam punu me destilim dhe me mbushje të vajit të lule djelit. Për fat të keq, duke pas parasysh që Serbia ka pas subvencionim të produktit të vet, ka pas subvencion të mbjellës lule djelit dhe këtyre produkteve, ka qenë e pamundur prodhimi vendor të qëndroj këti agresioni ekonomik. Prandaj sot pothuajse në Kosovë e ke edhe një fabrikë e cila është një gjilan, që gjitha të tjerat janë të mbyllura, për fat të keq, pajisje tekniko-teknologjike që ka qenë mjaft moderne, janë të instaluara në Evropë, në vende të ndryshme, të shitura për mbeturina metalike dhe sot Kosova është një shtet i varur nga importi edhe i lule diellit, edhe i koncentratit për lule diell, po edhe si prodhim final. Prandaj besoj që është koha ku duhet të mendohet në aspektin institucional, si të avancohet do të thotë prodhimi vendor, si të subvencionohen hapsirat e pashfryzuara për të mbjellë, qoftë me duhan, qoftë me lule diell, qoftë me pangjar sheqer, qoftë edhe me sojl, dhe në këtë drejtim në mënyrë graduale të një farforme të panvarësohemi nga mbarshmëria nga importi. Nuk i bëjmë ndetë Kosovës që tjetë shtetë i mbarë nga importi, dhe vetë fakti që në vitin 2021 kemi importu mallra në vlerë 4 miliardë dhe 700 milion euro, dhe kemi eksportu padhujse më pak se 700 milion euro, duke përfshirë dhe shërbimet, është mjerimi më i madh që ka godit Kosovën. Për kundër ekonomisë jo lojale, fuqisë së prodhimit dhe mbështetjes institucionale që kanë prodhuesit e vajt në vendet për rreth, vaj vetëm i yni vendor, gëzon tregtim shumë të mirë brenda vendit, derisa nuk qëndron keq edhe jashtë. Këtë e pohojnë drejtues të shitjes në kompani. Fatmirësisht, vaj Flöil është në tregun kosovar në vend të parë, le të themi, për krahashitjeve të cilat janë krahasu me importin edhe me prodhimin kosovar. Edhe pse është i vetmi i cili rafinohet edhe prodhohet në Kosovë, prapë qëndron i pari në krahasim me shitjet ndaj importit. Prapë si Kosovë kemi arritë me eksportu dikun 30% e vajit tonë jashtë vendit. Tregun që vazhdimisht eksportojmë është Suedia, duke falëndëru një pjesë të diasporës e cila vazhdon me përkro prodhimet vendore. Pashtu, ka edhe në Gjermani, në Shqipëri, në Serbi, në një blerë pak më të vogël, ndërsa në Malëzi jemi mirë. E gjitha kjo, si pas Mustafës, po arrijet në sajtë të cilësisë, ku rol të madhë, po luan rafineria moderne që posedojnë. Që se i merni me bë dalime në mes vajrave ushqimore të lulit djelit, si të mos në tregun tonë, mundeni me i pa prezencat të indyrnave, sapuneve dhe uj të shumët në vajra, i cili të lenë me kuptu që rafinimi apo pastrimi i vajt nuk bëhet në mënyra të reja, moderne në bas të standardeve të reja, po bëhet akoma me standardet të vjetra të cilat i anashkallojnë disa nga procedurat e rafinimit,
e të cilat janë shumë të rëndësishme për shëndetin e konsumatorit. Një hektar me dy diell prodhon deri në 3000 kg farë, derisa 1 kg farë prodhon deri 500 ml vaj.